Përshëndetje, kam shumë kënaqësi të jem me ju këtu afër. A mund të më prezantoheni? Përshëndetje, unë jam Uarda. Unë jam Nergis. Edhe të dyja vim për të njëjtën shkollë. Pasë në Riza pasa Shkodër. Okej, a mund të më tregoni pak rreth eksperiencës tuaj në këtë konkurs? Përgatitjen, si e përjetuat, si çfarë aspironi për më tej? Është viti i dytë që unë marr pjesë në këtë konkurs dhe jam shumë e kënaqur që mora një vend. Kam fillu përgatitjet qysh para një muji, diçka tillë. Kam qenë me grip javën e kaluar, por që u mundova që të shërohesh sa më shpejt që t'ja kalosh sa më bukur këtë eksperiencë. Njëta gjë vlen edhe për mua, dhe unë kam qenë një konkurrente që më qenë 10 vjet. Vjet nuk morë çmim, por si më të arrita të marr një, edhe unë kam qenë smur me grip, edhe jam akoma pak. Të shkuar. Faleminderit. Dha më të mirën. Okej, mund të na thoni pak edhe rreth pasionit tuaj për muzikën, kur ka lindur, nëse keni marr pjesë në për kompeticione të tjera më përpara? Atëherë un pasionin e kam pasur qysh e vogël. Kam marr pjesë në kompeticione të ndryshme në Shkodër, kam marr pjesë në festival fëmijëve ku kam kënu. Kam marr disa çmime në vite, kam marr çmimin e parë të pilpilat e vegjël, kam marr çmim të parë të konkursit të artit e letërsisë. Pra, kam shumë eksperiencë. Të organizohet këtu nga shkolla. Po. Un kam filluar hobin për muzikë që kur kam qenë në klasë parë. Tek bilbilat e vegjel, kira ka në një vend, dhe aty unë kam fitu 2 çmimet, parën edhe tretin, nër vite. Kam marrë pjesë të konkursi fjallës artistike, po. Dhe kam marrë pjesë edhe këtu, në konkurset që janë ba, dhe nuk ka shumë kohë që kam marrë një çmim parë. Kam marrë pjesë të gjeniu i vogël 8, që u zhvillu për në verën e kaluar, dhe shpesoj që ky hap tjetë të vazhdojnë. Pas ke një CV shumë të ngjeshur, më bëhet shumë qefi dhe juroj shumë suksese. Faleminderit. Faleminderit.